Nën zyrtar dhe ish zyrtar të Ministrisë së Brendshme janë arrestuar për korrupsion nga SPAK. Hetimi nisi në gusht të 2020-s nga Prokuroria e Posaçme për tenderin prej 2.8 miliard lekësh të uniformave dhe këpucëve të policisë së shtetit. Pas kontrollit të banesave dhe zyrave u vendos arrestin me burg për 8 prej anëtarëve të njësisë së prokurorimit, Flutura Çekrezi, Ani Omuzi, Klevis Hasani. Në burg ndodhen dhe anëtarët e Komisionit të Vlerësimit të Ofertave, Kreshnik Bekaj, Fatmir Femneri, Mariglen Buzali dhe Gzim Mingaj. Ata në bashkëpunim me njëri tjetrin dhe drejtoreshën e Agjencisë së Blerjeve të Përqendruara, Adlira Naqellari, të shkarkuar në një korrik nga ministri Çuçi, kanë shkelur rregullat e prokurimit publik, barazin në tendera dhe kanë shkaktuar dëm ekonomik. Këta zyrtar akuzohen se kanë avantazhuar kompaninë fituese D&D SHPK. SPAK-u vu në lëvizje nga dy prej deputetëve të opozitës parlamentare, Myslim Urrizi dhe Alit Valteri në gusht të vitit të shkuar, 4 muaj pasi ishte zhvilluar tenderi. Me tendrat e Ministrisë Mbrojtjes, tendrat e drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe sfondi tendrat e Ministrisë së Brendshme. E njëjta kompani sipas paditësve deputet është fituese të gjitha tenderave të veshjeve të Ministrisë së Mbrojtjes që prej 2012-s. Ndaj në padinë e tyre, Murrizi dhe Valteri kishin kallëzuar dhe ministrën e mbrojtjes së kohës, Olta Gjaçka, krahas ish-ministrit Sander Leshaj.